Prokuroria e Beratit kërkoi dënim me 3 vite burg për Armando Kumarakun, babain e të miturit që u bë i njohur në TikTok për përdorimin e fjalëve të papërshtatshme dhe denigruese. Po ashtu, prokuroria kërkoi 2 vjet burg për Natasha Rombulën, gjyshen e fëmijës që akuzohet gjithashtu për keq trajtimin e tij, ndërsa për Kumarakun, organi i akuzës kërkoi dhe humbjen e përgjegjësisë prindërore. Hetimet e kryera nga prokuroria zbuluan se të dy të pandehurit, Armando Kumaraku dhe Natasha Rombula, kanë ushtruar keq trajtim ndaj djalit të mitur, duke ekspozuar në mënyrë të papërshtatshme në rrjetet sociale, kryesisht në TikTok dhe YouTube. Ata e kanë mësuar fëmijën të përdor fjalë banale dhe të papërshtatshme për moshën e tij, duke ekspozuar ndaj tij një gjullune dhe fjalor denigrues. Gjithashtu, hetimet kanë zbuluar se i mituri ka qenë i ekspozuar ndaj lëndëve narkotike, që është një faktor tjetër i papranueshëm dhe i dëmshëm për fëmijët. Gjatë seancës vlerësuese u konstatua se fëmia ka qenë i kërcënuar dhe ka jetuar në një atmosferë presioni nga ana e të dyve. Armando Kumaraku dhe Natasha Rombula u prangosën pas videos që bëri xhiron e rrjetit dhe që tregoi sjelljen abuzive ndaj fëmijës.